Lexim prej letrës së Shëntarit Apostol, drejtuar Filipianëve. Vëllezër, gjithherë në çdo rat që them, lutem me gëzim për ju të gjithë, për arsye të pjesëmarrjes suaj në përhapjen e Ungjillit, qysh prej ditës së parë e deri tani. Dhe jam plotësisht i bindur se ai që në ju e filloi veprën e mirë, ai edhe do ta kryejë deri në ditën e Krishtit Jezus. Po, hyrin e kam dëshmitar, se ju dua pa mas të gjithve, me dashurinë e Jezu Krishtit. Leja, për çka lutem, që dashuria juaj të shkojë duke u rritur, për herë e menduar, në dëmëri e në kuptim të plot, që të mund të dalloni çka është më mirë, që të jeni të pastër si dielli, dhe pa fare të mete për ditën e Krishtit. Plot me frut, drejtësia që vjen nga Jezu Krishti, për gati e nderë në hyj. Fjala e Zotit.